Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, ju njoh me titujt kryesor të lajmeve. Deri në 1 milion euro ishte i gatshëm grupi i deputetit socialist Arben Doka të paguante për ekzekutimin e Durim dhe Walter Bamit, pasi dyshonte se këta të fundit kishin lidhje me vrasjen e vëllait të tij, Aleksandër Doka, në vitin 2017. Vonesat në sistemin e drejtësisë kanë krijuar një stok për 114.000 dosjesh që presin gjykim. Këshilli i lartë gjyqësor prezanton strategjinë për shqyrtimin në kohë të shpejtë. Hetuesit e gjykatës ndërkombëtare penale kanë kërkuar arrestimin e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu dhe liderëve të Hamasit për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Zbardhën bisedat e grupeve kriminale për organizimin e vrasjeve të Durim dhe Walter Bami dhe disa personave të tjerë. Në bisedat në aplikacionin Sky, përfshirë nga qelitë e Burgut, ishte edhe Emiliano Shullazi dhe Nureddin Dumani para se të arrestohej. Deri në 1 milion euro ishte i gatshëm grupi i ish-deputetit socialist Arben Doka të paguante për ekzekutimin e Durim dhe Walter Bamit, pasi dyshonte se këta të fundit kishin lidhje me vrasjen e vëllait të tij Aleksandër Doka në vitin 2017. Në komunikimet në aplikacionin Sky ECC të zbardhura nga SPAK, ish-deputeti kërkon aleancë dhe ndihmë nga Ervis Martinaj, Abdylajt Nëshiak dhe Emiliano Shullazi për të siguruar informacion dhe kushtet për realizimin e vrasjeve. Madje, në biseda flitet edhe për vrasës nga Kosova ose Maqedonia e Veriut dhe mundësinë e ekzekutimit me snajper. Ndërkohë, SPAK akuzon Durim Bamin se ka thurur plane për të ekzekutuar Arben Dokën, e bashkë me të interesuar kanë qenë edhe Endrit Dokle dhe Xhelal Raja. Në dosjen voluminoze të SPAK janë siguruar edhe të dhëna për organizimin e vrasjes së Prenk Gjinit që dështoi, ku del në pa edhe killeri me pagesë Nureddin Dumani, i cili me ndërmjetësimin e mirit të Pojës, i merë përsi për punën të interesuarit Elson Reqi. Edhe për këtë vrasje që nuk u realizua, shumat e premtuara varjojnë deri në 200.000 euro. Po ashtu nga bisedat e zbardhura për vrasjen e pa realizuar të Fatmir Hysenit, i njohur me Nov Këndoqja, SPAK akuzon Viktor Imerin dhe Santiliano Bashën se kanë siguruar kushtet. Durim Bami, po ashtu thuhet në dosje, ishte interesuar për të vrarë edhe Erigers Miasin, i njohur si lidhje Ervis Martina, i ekzekutuar me herët, dhe Hektor Gjeçukën. Gjert Cukali akuzohet për sigurim të kushteve për vrasjen e Elvis Gaçajt dhe Altin Gegës. Krahas planave për vrasje, SPAK thot se ka dokumentuar edhe trafikimin e 168 kg kanabis në Mal të Zi, kultivimin e hashashit në Lezh me ndihmën e ish-drejtorit të policisë Henri Gert Mitri, i cili lejonte edhe lojrat e palejuara të fatit duke komunikuar me biznesmenin Pëllumb Gjoka. Gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 5 të arrestuar gjatë mega operacionit të SPAK ku i goditën 7 grupe kriminale. Masa arrest në burg e dhënë në mungesë është konfirmuar për Enver Diva Besian Xhixha, Gjergj Cukali dhe Albert Zaja. Po ashtu, gjykata vendosi që të lërë në fuqi arrestin për Emiliano Shullazin, i cili vua në burg dënimin për veprat të tjera penale. Një ditë më parë u lanë në fuqi masa të arrestit për Naim Stafukën, Robert Laci, Viktor Imeraj, Satil Nobasho, Davis Bajramaj, Drianto Bardhi, Miri Bruli, Armando dhe Eduard Ndreca si dhe Blerim Abazi. Ndërkohë, policia e shtetit përjashtoi sot nga radhët e policisë Henri Gert Mitrin dhe Klodian Shahinin, dy ish-drejtues në policinë e Lezhës që rezultojnë se kanë bashkëpunuar me antarët e grupeve kriminale në Lezhë. Ndërkohë, Prokuroria e posaçme ka dërguar për gjykim dosjen ndaj ish kryetares së bashkisë së Patosit Raimonda Balila, i së bashku me 6 zyrtar të tjerë ajo akuzohet për shkelje të barazisë në tendera. Ish kryetarja bashkisë së Patosit Raimonda Balila dhe 6 zyrtar të tjerë të kësaj bashkie akuzohen nga Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për shkelje të barazisë në tendera. SPAK ka dërguar për gjykim dosjen ndaj zyrtarëve duke i akuzuar ata se përcaktuan fitues në dy tendera të njëjtën kompani duke shmangur procedurat ligjore. Sipas dosjes së SPAK, abuzimet kanë ndodhur në dy tendera,
për ndërtimin e një muri mbajtës në rrugën Dukas Breg në bashkin Patos dhe një tenderi për rekonstruksionin e pjesëshëm të rrugës Dukas Breg. Në të dyja rastet është shpallur fituese kompania Genti 001. SPAK ka dërguar për gjykim ish-kryetaren e bashkisë Raimonda Balili, zëvendësen e saj Anisa Petani, sekretarin e përgjithshëm Shkëlqim Beqiraj, si dhe zyrtarët e komisionit të vlerësimit Boreta Murati, Eniriada Rizaj, Arben Manoku dhe Vangel Nushi. Të gjashtë personat akuzohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë konsumuar elementet e veprës penale, shkelje e barazisë së pjesëmarrjes në tendera apo ankande publike. Balila i mbajti detyrën e kryetares së bashkisë së Patosit nga viti 2011 deri në vitin 2023, ndërsa më pas u emërua prefekte Qarku të Fierë. Në muajin mars, gjykata e posaçme kërkoi pezullimin e saj nga detyra për shkak të hetimeve. Rreth 114.000 dosje presin të gjykohen në gjykatat e vendit. Shifra e nxjerrë nga një analizë që u prezantua gjatë konferencës për strategjinë kombëtare për drejtësi. Këshilli i lartë gjyqësor prezantoi këtë të hënë strategjinë kombëtare për drejtësinë, ku në fokus kishte fenomenin e dosjeve të prapambetura që presin për gjykim. Nga analiza e bërë, del se janë rreth 114.000 dosje që presin të gjykohen, duke bërë që kjo çështje të shndrohet në problematikën kryesore në dhënien e drejtësisë në vend. Të pranishëm në këtë tryezë ishin përfaqësues të palëve politike dhe trupit diplomatik në vend. Prezantimin e pikave kryesore të strategjisë e bëri Ardian Dvorani. Së pari nisna synoj që sistemi të ketë mundësin që të ketë ndimës ligjor dhe në dy fishin e numit përgjishëm të gjyqtarëve. Për jedoj, të kryot mundësia që gjyqtarët i mundësohet të ketë dhe në dy ndimës ligjor në dispozicion. Pra parësish nga mënyra organizimin të përgjykata, të jetë kjo, të arjetë kjo target. Kjo dhe ndimot e ndjeshëm që gjyqtarët të shqyrtoj dhe të vendosë dukshë më shumë çështje sa deri më sot. Sakaq i ngarkuari me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara gjatë konferencës theksoi se është e nevojshme që të ndërmerren hapa më të vështirë në vijimin e reformës. Ai shtoi se duhet më tepër bashkëpunim mes qeverisë dhe institucioneve të drejtësisë. Zgjedhjet tuaja e vendosin sistemin e drejtësisë në themele të forta dhe do të gjenerojë një të ardhme në drejtësi që plotëson nevojat e shqiptarëve. Hapat që keni ndërmarrë për të përmirësuar situatën kanë qenë të dhimbshme. Vettingu ka shkaktuar ndërprerje, por ishte i domosdoshëm dhe ju e hodhët atë hap të vështirë. Është koha për hapa më të ndërlikuar. Ju nxis të bëni hapa më të vështirë që trajtojnë sfida të tjera. Institucionet dhe qeveria duhet të punojnë së bashku dhe të angazhojnë burime për strategjinë që po diskutohet sot. Një prej ndryshimeve më të rëndësishme të parashikuara në strategjinë kombëtare të drejtësisë është edhe rritja e gamës së çështjeve të cilat mund të gjykohen në shkallën e apelit me një gjyqtar të vetëm, si çështjet penale, civile dhe administrative. Sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe do të mbërrijë në Tiranë të mërkurën e 22 maj dhe do të zhvillojë tre takime me presidentin, ministrin e jashtëm dhe kryeministrin, me të cilin do të ketë edhe një konferencë për shtyp. David Cameron do të mbërrijë në Tiranë të mërkurën e 22 majit për të qëndruar disa orë në një vizitë zyrtare, takimin e parë pas zbritjes nga aeroporti i Rinasit. Sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe do ta ketë me ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Më pas Cameron do t'i drejtohet kryeministrisë për të zhvilluar në orën 12 një takim kok më kok me kreun e qeverisë Edi Rama, me të cilin më pas do t'i drejtohet medias me një konferencë për të përcjellë mesazhet dhe qëllimin e vizitës në kryeqytetin shqiptar. Takimin e fundit në Shqipëri, David Cameron do ta ketë në orën 14:30 me presidentin Bajram Begaj. Pritet që gjatë vizitës në Shqipëri të diskutohet për bashkëpunimin mes dy vendeve për kontrollin e emigracionit të paligjshëm. Sipas medias britanike The Sun, Cameron do të vinë në Shqipëri për të prezantuar një program të ri kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe për të njoftuar një goditje të re ndaj bandave të organizuara kriminale që qëndrojnë pas rrjeteve të trafikimit të qenieve njerëzore. Shqipëria do të prodhojë armë dhe municione. Një shoqëri shtetërore do të ngrihet me urdhër të Ministrisë së Mbrojtjes për të rikthyer në funksion uzinat e dikurshme. Shqipëria do të prodhojë armë dhe municione. Një projekt ligji Ministrisë së Mbrojtjes i hap rrugë iniciativës përmes ngritjes së një shoqërie shtetërore, e cila do të kontrollojë këtë sektor. Thirrjen e parë për ngritjen e kësaj infrastrukture në vendin tonë e bëri presidenti i Ukrainës Zelenski kur vizitoi Tiranën në shkurt të këtij viti. Dhe qeveria shqiptare nuk e kundërshtoi.
propozimi për rikthimin në një industri ushtarake argumentohet me nevoja gjeopolitike të kohës, ku furnizimi me armë është bërë i domosdoshëm për NATO-n dhe vendet që ajo mbështet në pozicione lufte. Përveç kësaj, angazhimi në fuqizimin e një industrie të tillë mund të konsiderohet dhe një aktivitet fitimprurës për ekonominë e vendit. Shoqëria shtetërore që do të ngrihet pritet të rikthejë në funksion uzinat e dikurshme dhe të integrojë teknologji të reja të armatimeve. Ngritja e kësaj shoqërie do t'i kushtojë buxhetit 300 milion lekë dhe do të përballohet nga fondi rezervë. Kujtojmë se ky nuk do të jetë investimi vetëm në fushën e mbrojtjes, pasi në plan afatgjat 10 vjeçar synon mobilizime të shtuara në ushtri dhe ngritjen e disa bazave ushtarake. Kryeministri Edi Rama dhe ministri e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit Delina Ibrahimaj prezantuan këtë fillim jave pagesat elektronike. Nga jave ardhshme do të nisë projekti pilot për të testuar pagesat elektronike. Kryeministri Edi Rama dhe ministri e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit Delina Ibrahimaj e prezantuan këtë projekt pilot në një prej bizneseve në njësi numër 5 në kryeqytet. Projekti do të shtrihet edhe në dy qytetet të tjera, Peshkopi dhe Përmet. Konsumatorve njërë kjo i jep një avantaj shumë ma, sepse nuk mbaj lekë në përqepa, kontrollojnë gjatë gjithë kohës financën, dhe mbi të gjitha kjo bën që mos ketë edhe evazion nga ana e bizneseve të të rëshës. Plus që kjo ka të mirën që s'ka komision, do më dhënë është më e lirë se sa përdorimi kartës edhe sa transakcionet që bënë në bankës. Projekti synon të letësoj procesin e pagesave dhe të promovoj përdorimin e teknologjive moderne në shërbimet financiare. Ministrja Delina Ibrahimaj tha se deri në korrik të këtij viti, të gjitha banka do të krijojnë akses për një gamë më të gjerë të pagesave online. Projekti pilot ne duam që nga parë të shohim se si sillet publiku me këto lloj pagesash dhe në radhë të dytë testojmë gjithë sistemet që nga korriku i këtij viti do të jenë të gjitha online, pasi gjitha bankat kanë detyrimin e implementimit të direktivës Open Banking që i jep një shtys më shumë për dorimit pagesave elektronike. Përmes kësaj iniciative, qeveria dhe institucionet financiare synojnë të ulin përdorimin e pagesave me para fizike, të rrisin përdorimin e teknologjive digjitale, të promovojnë inovacionin në sektorin financiar, si dhe të përmirësojnë përfshirjen financiare për të gjithë qytetarët. Kompania e njohur Coca-Cola festoi 30 vjetorin e saj në Shqipëri. Në ceremoninë për festimin e 3 dekadave, drejtuesit e kompanisë prezantuan dhe objektivat për vitet në vijim. Coca-Cola festoi 30 vjetorin e saj në Shqipëri, pije e cila ndryshoi stilin e jetesës si dhe një kontribuese në rritjen e ekonomisë së vendit tonë, mlodhi përsëri pas 30 vitesh në piramidën e Tiranës, partner, klient besnik, si dhe i pranishëm ishte kryeministri Edi Rama. 19 maj është dita në të cilën fabrika e prodhimit nisi punën për herë të parë në vitin 1994. Një rrugtim i ri i cili sapo ka nisur, presidenti i Coca-Colas në Shqipëri tregoi objektivat për vitet e ardhshme. Rrugtimi është i gjatë dhe kemi si objektiv të jemi kompania e parë në Shqipëri me zero emetime brenda vitit 2030. Vitet në vazhdim janë shumë të rëndësishme për të arritur këtë. Objektivi i dytë është transformimi i impiantit të prodhimit për të ofruar një produkt sa më të freskët, linja të reja prodhimi më efikase e teknologji më e avancuar. Shqipëria mori vlerësimet më të mira dhe nga përfaqësues të kompanisë si një bashkëpunëtore strategjike. Zëvendës presidenti e operacioneve Itali-Shqipëri për The Coca-Cola Company vlerësoi vendin tonë si pika kyçe e suksesit të Coca-Colas. We are very very proud. Jemi shumë krenarë që brendi Coca-Colas ka vendosur rrënjë shumë të thellë këtu në Shqipëri. Ajo që i jep Coca-Colas fuqi që të operojë është fakti që ne jemi të aftë e duam të ndajmë kujtimet e veçanta. Në Shqipëri jemi krenarë që konsumuesit shqiptarë ndajnë këto momentet e veçanta me Coca-Colan. Ne du të vazhdojmë të bëjmë ndryshime në këtë vend dhe në javët e fundit kemi patur një reklam të veçantë që tregon çdo mundësi që kemi arritur dhe të tjera të cilat do të vinë. Kristina Buzi, CEO e Coca-Cola Bottling Shqipëri, u ndal te konsumatorët shqiptar dhe ndryshimet që do të sjellin. Albania e un paese meraviglioso. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm. E vlerësoi karakterin e popullit shqiptar. Pas gjithë atyre viteve në diktaturë, të gjesh forcën për të ringritur dhe për të rifituar kohën e humbur, duke kaluar kështu dhe shumë vende të tjera europiane, është me të vërtetë për të vlerësuar.
I pranishëm në ceremoni ishte dhe kryeministri Edi Rama, i cili gjatë fjalës së tij vlersoi lidhjen e veçantë mes një marke ndërkombëtare si Coca-Cola dhe Shqipërisë, si dhe tregoi se ishte kontribuesi i stampës më të re në kanaçet Coca-Cola. Për çdo gëzuar që kemi bërë të tjera na presin, ishte fushata e ngritur nga Coca-Cola për të festuar këtë moment historik. Mbrëmja u mbyll në ritmet magjike të koncertit që u mbajt në sheshin Nën Tereza në Tiranë, ku të pranishëm ishin emrat më të njohur të muzikës si Elvana Gjata, Ylli Limani, MC Kresha dhe Lyrical Sun. Grupet parlamentare nuk arritën të pajtohen të hënën për thirrjen e një seance parlamentare për shpërndarjen e kuvendit të Kosovës, për të cilën opozita ka kohë që kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Për zgjedhjet e reja parlamentare në Kosovë, sërish palët politike nuk gjetën dakordsi. Opozita ka kohë që kërkon vazhdimisht që vendi të shkojë në zgjedhje të reja. Megjithatë, të hënën grupet parlamentare nuk arritën të pajtohen për thirrjen e një seance parlamentare për shpërndarjen e kuvendit. Gjatë një mbledhje të kryesisë, shefja e grupit parlamentar të Partisë në Pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, tha se nuk ka kërkesë zyrtare për shpërndarjen e kuvendit. Kërkesë zyrtare për shpërndarjen e kuvendit nuk ka, është vetëm kërkesa për debatin për 3 vjet qeverisje, cila pritet të trajtohet ditën e premt. Ajo është propozimi grupit parlamentar të AK-s, me cilin ata kanë propozuar edhe rrëzimin e qeverisë, për cilin ne jemi deklaruar që nuk e mbështesin dhe natyrisht nuk konsiderojmë se ka arsye që të votohet në favor të kësaj kërkese. Mandati i qeverisë përfundon në fillim të vitit 2025, por partitë opozitare ka kohë që kërkojnë mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Pik 5 u ndjen në Napoli në zonën Kempi Flegrej mbrëmje në kësaj të hënë, që u pasua nga një tjetër tërmet me magnitud 4.4 ball. Kjo është goditja më intensive e 40 viteve të fundit, më e forta e regjistruar ndonjëherë në zonën e Kempi Flegrej sipas mediave italiane. Lëkundjet u ndjen edhe në zonën e Vesuvit dhe në zonën e Verit të Napolit. Raportime për çarje dhe rënje kornizash në ndërtesa në zonën e Kempi Flegrej janë marrë nga dhoma e operacionit të Brigadës së zjarfikësve të Napolit. Në Pozuoli, Hekurutat, shkollat do të qëndrojnë të mbyllura të martën më 21 maj. Çfarë do të ndodhë në Iran pas vdekjes së presidentit Rasaj, ndërsa nuk pritet që Republika Islamike të ndryshojë politikat e saj, pushteti kalon në duart e liderit suprem të vendit, Ayatollahut Ali Khamenei. Ky i fundit ka udhëzuar tashmë nisjen e përgatitjeve për zgjedhjet e reja presidenciale brenda 50 ditëve. Presidenti iranian Ebrahim Raisi humbi jetën në një incident ajror duke i hapur rrugë mbajtjes së zgjedhjeve të reja presidenciale në vend. Por largimi i papritur i klerikut të linjës së ashpër nuk pritet të prek linjat politike të Republikës Islamike, sidomos kur pushteti është në duart e liderit suprem të vendit. Por çfarë do të ndodhë tani në Iran? Kushtetuta iraniane është e qartë kur bëhet fjalë për një president që nuk mund të ekzekutojë detyrat e tij për shkak të sëmundjes, vdekjes apo shkarkimit nga parlamenti. Pas vdekjes së Raisit, lideri suprem Ayatullahu Ali Khamenei caktoi zëvendës presidentin e parë, Mohammad Mokber, për të drejtuar punët e vendit. Mokber do të organizojë zgjedhjet për një president të ri, duke punuar me krerët e parlamentit dhe gjyqësorit brenda 50 ditëve të ardhshme. Në zgjedhjet e fundit, një sfidant serioz i presidentit të ndjer, ju ndalua pjesëmarrja, duke i hapur rrugë Raisit të merrte detyrën, edhe pse me numër të ulët të votuesve. Kjo pasi shumica e popullsisë bojkotoi atë që e quajti një proces të paracaktuar. Sidoqoftë, figura më e lartë dhe më e fuqishme në Iran është Ayatullahu Khamenei, që ka qenë lider suprem që prej vitit 1989. Ai është njëkohësisht komandant i përgjithshëm i ushtrisë dhe ka autoritet mbi policinë e shtetit dhe atë të moralit. Gjithashtu, Khamenei kontrollon gardën revolucionare iraniane që ka për detyrë sigurinë e brendshme, ndërsa presidenti është zyrtari më i lartë i zgjedhur dhe i dyti në radh pas Ayatullahut. Ai është përgjegjës për menaxhimin e politikave të përditshme qeveritare dhe ka influencë në politikat e brendshme të jashtme. Hetuesit e gjykatës ndërkombëtare penale kanë kërkuar arrestimin e kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu dhe liderëve të Hamasit për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit.
Kryeprokurori i Gjykatës Ndërkombëtare Penale ka aplikuar për lëshimin e urdhër arresteve për kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu dhe liderin e lëvizjes së Hamasit në Gaza për krime lufte. Kryeprokurori Karim Khan ka deklaruar se ka bazat arsyeshme për të besuar se dy personat kanë përgjegjësi penale për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit që prej 7 tetorit 2023. Ministri Izraelit i Mbrojtjes, Yoav Gallant dhe lideri politik i Hamasit, Ismail Haniyeh, bashkë me kreun e krau të armatosur të grupit Mohamed Deif, janë gjithashtu në kërkim për t'u arrestuar. Gjykata ndërkombëtare penale me bazë në Hagë ka hetuar veprimet e Izraelit në territoret e pushtuara në 3 vitet e fundit dhe së fundmi edhe ato të Hamasit. Pak kohë më parë, Netanyahu e cilësoi mundësinë që zyrtarët izraelit të përfshiheshin në listën e të kërkuarve, një zemërim të përmasave historike. Mes krimeve të shumta për të cilat akuzohet kreu i qeverisë izraelite dhe ministrat e tij, është edhe ajo e përdorimit të vdekjes së njerëzve nga uria si një taktik luftarake, si dhe ajo për sulme të qëllimshme ndaj popullsisë civile. Efektet e përdorimit të vdekjes nga uria si taktik luftarake bashkë me sulmet e tjera dhe ndëshkimet kolektive të popullsisë në Gaza janë akute, të dukshme dhe gjërësisht të njohura. Ka thënë kryeprokurori Khan duke shtuar se dhe veprimet e Hamasit më 7 tetor kërkojnë llogaridhënie. Koha për lëshimin e urdhër arresteve mund të ndryshojë me javë dhe muaj dhe ndonjëherë kalon pikën në të cilën prokurori e kërkon dhe gjyqtarët e japin atë. Dy ndeshje për një gol që Final Four të konfirmon të klasifikimin e sezonit të regullt në kategorinë superiore. Partizani të Premten dhe Ignatia të Dielën siguruan finalen e madhe që do të zhvillohet më 26 maj në orën 19:00 në Erbenia. Dy ndeshje për një gol që Final Four të konfirmon të klasifikimin e sezonit të regullt në kategorinë superiore. Partizani të Premten dhe Ignatia të Dielën siguruan finalen e madhe që do të zhvillohet në 26 maj në orën 19 në Air Albania, 48 orë pas finales së vogël që do të vërë përballë Vllaznin dhe Skënderbeun. Nëse kampionët në fuqi fituan minimalisht me Bindsukan, dy herë fituesit radhazi të Kupës së Shqipërisë dhe fituesit e sezonit të rregullt, u mjaftuan me rregullin e përcaktuar në formulën e kampionatit. Skuadrat e renditura më mirë mund të shkojnë në finale edhe duke barazuar. Egnatia zhbllokoi sfidën me Zeinulain, por VAR shuajti gëzimin e rrogozhinasve. Përpara pushimit ishte Gruda që mund të shënonte për Vllaznin. Në pjesën e dytë ishte sërish Zeinulaj që vuri në provë portierin Qarri, ndërsa shënuesi më i mirë i sezonit të rregullt ishte i pafat për Shkodranët. Gjuajtja e Balaj përfundoi mbi traversën e portës së mbrojtur nga Sherri. Deri në fund nuk ndryshoi asgjë dhe Egnatia fitoi të drejtën për të luetur ndaj kampionëve në fuqi, përballë të cilëve do të tentojë një titull historik për një sezon të tillë me 2 trofe. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndahemi këtu, natën e mirë.